Dhunuat lapidarit dëshmorëve të luftës antifashiste nacional shqirimtare në fshatin Borje të Korçës. Në orë të vona të sejntës, persona të pa identifikuar kanë thyrë plakën për kujtimore të rënve të luftës. Përfaqësues të shoqatës veteranëve kanë denoncuar aktin e turpshëm, që sipas tyre ka prapavi politike. Veterani Ngjëllush Pupa, një shantari kryesisë së shoqatës, deklaron se sulmi mund të ketë ardhur për shkak se shoqata mbështet Partinë Socialiste. Nuk është si është kështu një thyrje, një shkatërim i zakonshëm. Është me një prapavi politike, mendoj unë. Neve nuk na ka ndodhur në Borje asnjëherë tjetër. Duket që këto zgjedhje janë të acaruara, megjithëse kjo organizatë është depolitike, por për krah idetë e majta, për arsye sepse edhe Partia Socialiste është afër pikpamjeve të tyre. Veteranët e luftës kërkojnë gjetjen dhe ndëshkimin e autorëve, ndërkohë policia e Korçës ka nisur hetimin për zbardhjen e ngjarjes. Kjo është era e dytë brenda 10 ditëve që dhunohet dhe thyet lapidari dëshmorëve në fshatin Borje të Korçës.